Me një dokumentim prej 22 faqës, GJKK ka zbardhur argumentin e plot për masën e sigurisë arrest në shtëpi të ish-kryeministrit Sali Berisha, ndër të tjera argumentohet se ish-kryeministri nuk ka zbatuar vendimin e detyrim paraqitje dhe mosdalje në jashtë Trupa i kthen përgjigje dhe deklaratave se kemi të bëjmë me një sulm politik. Qëndrimi i kërkuesit mbi sulmet personale me natyrë politike të kërkuara ndaj tij nuk qëndrojnë. Shtetasi në nejtim, Sali Birisha, dyshojt për kryerin e viprave penale në bashkëpunim me shtetas të tjerë, për të zirën gjithashtu ju janë caktuar masat e siguris personale në funksion të ngarantimit të sigurisë. Ma djemë të ishtohet se me masat e vendosur anët e torë, Birishës nuk ju sënua i drejta fjales. Ma dje në caktimin e masave fidestare, gjukata nuk ka cënuar të drejton e lirisë shprejes të etuarit, shoftë kjo me karakter politik. Gjetë gjukimit e rezultoj e provuar se ka ishën pikrisht të kjoj fundit i cili nuk ka zbatuar në mënyrë të shëdhim shme urderimet e gjukatas, duke mos përmbushur kështu dhe të urimet e tim e zbatim të këti vendimi, mbiktuar biktuar syetime berishës juar shpërsua masa, tashmë, avokatëve të ishkure ministrit i hapet rruka për të vazhduar me procedurat e apelimit.